Sepse është kollaj të flasësh për flamurin, është edhe më kollaj të marrësh një flamur dhe ta lidhësh në qafë për të bërë patriotin, është edhe më kollaj të bërtasësh e të këndosh këngë patriotike, por nuk është as pak e lidhur me patriotizmi, nuk është as pak e lidhur me flamurin, nuk është as pak e lidhur me frymën atyre këngëve që të gjitha këto ti përdorësh për të sulmuar dhe për të bërë çmosin që të hedhësh të gjithë baltën e mundshme, të mbledhësh dhe të lëshosh të gjithë gurët e mundshëm ndaj atyre që nuk mendojnë si ti, dhe jo vetëm nuk mendojnë si ti, por janë me detyrën e udhëheqjes vendit, sepse shumica që nuk mendon si ti ka zgjatur ata dhe nuk të ka zgjedhur ty. Kjo nuk është patriotike. Dhe pastaj ajo që lind vetvetiu si pyetje kur sheh gjithë këtë që po ndodh sot është po çfarë duan ta patriotët. Se realisht po të përpiqesh ti dëgjosh çfarë nuk dëgjon. Ishte një patriot dje ma çuhen që thoshte Edi Rama i ka ulur qëllimisht biletat e avionëve për t'i bërë që sa më shumë të marrin avionin dhe t'ikin nga Shqipëria. Çfarë do ky patrioti që ne të rrisim çmimin e biletave të avionëve tani?